Apo në të dashur të platformës kujtesa dhe ju adhuruës të basketbolit vendor, po elisim një tjetër etap të basketbolit vendor të sportit të bukur pas një super edicioni të ati të vitit të kaluar, ku patëshim ishte një nga edicionet më mbreslënëse dhe më kualitative se përket rivalitetit nga të gjitha skuadrat, ku tet skuadra rivalizuan për titullin e kampionit, fatin që binte nga Elida kishte skuadra gjakovare e Vllaznimi, teksa kampioni i edicionit e kaluar ishte skuadra nga Suarega për erë të parë në historit klubit, Golden Eagle Ylli. Ivan Koljevic, nxjerrja është për Fels në ballore për tre, Shonan. Hap llogarinë e pikëve për skuadrën prizrenase. Krasniqi, për sëri në baseline. Në më përmëncoj një gjithë të tjilë, Koljevic në pull-up, nuk Shonan Johnson me rebound në vanzi, për sëri një mundësi për Koljevic. Treshja dytë. Toshi, super mbrojti nga Demi, nga prapa e ka devijuar topin. Shonan tashme në Eurostep. Super solo aksion nga kapiteni. Në fadeaway nuk Shonan. Koljevic, për toke pasimi për Ajdarin. Çfarë asistimi nga Ivan Koljevic. Orti. Zeri jashtë, Fels për tre. Shonan. Courtney Fels. Bloca. Zeri jashtë në ballore. Shonan. Tashmë Koljevic i lirë, pas arri për Fels. Çfarë dyshe kjo. Fels dhe Koljevic. Atët Hajdari për të, sa bukur bën prerin në për të futur brenda dhe tërheq vëmendin e shumë lutareve, asiston për Matoshin. Koljevic. Për Manuel. Alley-oop. Koljevic. Qajmë sa bukur lirohet. Brenda pjesë së lyre nuk kontestohet nga asë lutari dritës. Isaiah Johnson kontrolon gjithë shka dhe një super top i vjedhur nga qëndrim Demi. Ibrahimi provon për tre, Shonan. Mënë të ndjetë pike, mënë të kërcime për ta. Fjetë topin këtu, Matoshi. Qënë tashma asistimin e Koljevic, Isaiah Johnson. I rezistonat i faulit të Mehmetit duke shënuar. Këtu mbyllet kjo sfide pare Superkupës Kosovës në basketbol. Skuadra e Prizrenit demolon skuadrën e dritës 106, 61, 9, 37 pike për si.